dalin aty, pastaj flasin edhe kështu me morale me dreshetan. Ka që thjesht është kjo. E qartë. Zonja Miraj. Shiko, në fakt, këto lëvizjet e fundit, duke përfshirë dhe miratimin e amnestisë penale, unë do të konsideroja si një përmbyllje e një rrugtimi të gjatë që projekt ligji për amnestin ka ndërmarrë kohët e fundit, sepse është folur edhe përpara jo më shumë se sa 3 muaj, më shumë. 3 muaj ka filluar procedura, po. Por që 3 muaj ka që ka filluar procedura dhe amnestia penale në ndodh në të gjitha vendet e botës është një mekanizëm në cilën organet kompetente reagojnë pasi kanë bërë një studim. Çfarë do të thonë që kanë bërë një studim? Kanë studiuar ato grup veprash penale për të cilat nuk duhet të vijojë një zbatimi një mase dënimi për shkak të faktit se mund të jenë rehabilituar personat, është ulur rrezikshmëria e personit, është ulur rrezikshmëria e veprës. Pra ka një studim të thelluar që bëhet, që ta arrihet në propozimin e një projekt ligje dhe më pas në miratimin e tij. Kjo e parë në aspektin teknik të gjës, ashtu siç duhet të shihej në fakt. Është kryesore kjo. Siç edhe Valteri e tha, ka një janë disa numra qytetarësh të cilët përfitojnë nga amnistia dhe po të shohim, ndarja është bërë sipas grup veprave, pra veprave të ndryshme penale, është bërë sipas masës së dënimit, është bërë dhe sipas gjinisë femra ose meshkuj. Dhe e parë në këtë këndvështrim, atëherë është pare arsyeshme që të bëhet një amnisti penale për disa kategori personash që mendohet që qenia e tyre e lirë apo zhveshja e tyre nga të vazhduarit e vuajtjes së dënimit në një nga format, qofshin edhe ato alternative, të përfundojë sepse janë gati të futen në shoqëri për të integruar në shoqëri. Dhe kjo duhet të vi, besojmë që shpresojmë që të bërë ashtu, që të ketë padur një studim të mirë fillt dhe ky studim bëhet nga institucionet përkatëse që i referojnë të dhënat në Ministrinë e Drejtësisë, është Ministria e Drejtësisë ajo që pasi ka mbledhur të gjitha të dhënat ka realizuar gjithë këtë gjë dhe ja propozon kuvendit. Ndërsa e parë në aspektin e miratimit të sotshëm, ato që ngriti Poli janë të drejta, nëse a fshihet detaje tek ato detaje të cilat po djalli nato, ne në fakt sot nuk e dim, nuk e dim një variant të qartë se cili ishte varianti plot i miratuar i amnistisë penale. Është shpërndar një projekt ligj për median publikisht disa kohë më përpara. Është ngritur një pretendim politiko-mediatik që jo duan që të amnistojnë këta që janë në hetim tashmë nga zyrtar të lartë të spakut e gudion se çfarë. Në fakt, asë në projektin që është dhënë, është shpërndar, nuk ka qënë e shkruar një gjë tillë që ata duhet të përfitojnë, dhe ne nuk dim se çfarë ata kanë miratuar. Një lloj transparence për pos ati bashkëpunimit të dukshëm tashmë ndërmjet tyre, do t'ishte e mirë për publikun dhe për ata që i kanë votuar. Por do ishte e mirë edhe për ato grupet e interesit, se nuk i referohem thjesht faktit të amnistisë penale, por i referohem disa lloj projekt ligjesh të cilat formatohen, propozohen, miratohen dhe në fund fare merr vesh grupi interesit se ka të bëj pikërisht me rregullimin e situatës në të cilën ata punojnë për ditë. Unë po të marr një shembull shumë të thjeshtë, Kodi Penal dhe Kodi Procedurës Penale janë bërë objekt ndryshimesh të vazhdueshme, në mënyra që nuk janë marrë për bazë i mendimet e ekspertëve, dhe kur flas për ekspert, nuk i referohem vetëm atyre që dalin dhe flasin, por mendimet e atyre që punojnë për ditë me kodin penal dhe kodin e procedurës penale, se si mund të rregullohet një situatë e caktuar që nuk ka rregullimin specifik ligjor. Dhe duke i bërë këto ndryshime, të cilat nuk është se japin ndonjë rezultat në punën e tyre të përditshme, atëherë nuk ka patur dhe pasoj ajo çfarë kanë miratuar ose përkundrazi ka përkeqësuar situatën. Pra, po ka pasur sot një akuzë nga ana e zotit Alibeaj se duke pasur dy lista në fakt që të deklaron se këta persona nuk përfshihen tek mundësia për të përfituar. Duhet nisur që nga hierarkia më e lartë, nga presidenti, kryeministri, antarët e gjykatës e me radhë deri tek zëvendës ministrat. Por ata që janë më poshtë, sekretarët e ministrive, drejtorët e drejtorive, të cilët ne kemi parë edhe arrestimet të fundit. Mos deklarimi pra, pasurive. Po, të gjitha këto janë detajet të cilat nuk janë përfshirë tek kjo lista. Ata mund të përfitojnë nga këto amnisti edhe nëse nuk janë nga GKK-ja, nuk besoj që do të përfitojnë nga kjo amnisti, sepse siç e thash janë disa në ligj duhet të jenë të specifikuara disa kritere ndaluse për ata që nuk përfitojnë nga kjo amnisti e përpasoj nuk besoj që kategoritë të tilla do të përfitojnë nga amnistia penale. Nuk e mendoj këtë gjë. Po megjithatë do të shohim ligjin e miratuar sot. Ata e miratuan nuk besoj.
Kjo, ata s'na e sqaruan. Jo, për fitimin që kanë zyrtarët e larë që pohetojnë nga SPAK-u, mendoj që do të ketë ndonjë kriter ndaluar sepse ka qenë në projekt ligjin e më përparshëm. Të gjitha ata që amendamenti bani që miratua, ai i më parshmi ishte shumë i mirë. I më parshmi. Ai ishte, nëse më lejoni, ai thoshte tekstualisht. Nëse më lejoni kam një propozim. Po. Ndoshta për ju mund të ngjajë, domethënë deja vu, po çështja është që mas nga dy javë është mblidhemi dhe ta shikojmë me detaje pasi ta kemi lexuar dhe. Se deri atëherë do të bëhet. Ja, tani që më kujtove pak deja vu, po.